Me mbi 200 të punësuar në të gjithë Maqedoninë me 19 markete, 11 vetëm në Tetovë. Hipermarketi tenton të jetë sa më afër qytetarëve të saj dhe klientëve të saj. Sa janë të kënaqur klientët rreth shërbimeve, çmimeve të hipermarketeve, ti ndjekim deklaratat në vazhdim. Po, përbes po, mendoj që shumë. Shumë, e ne shërbimin e këtë mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Çmimet janë reale, ka disa, pak më shtrinjtë, ama në qofë se menë më shumë, e ne pak llogari i ki. A sa jeni kënaqur me çmimet? Po, të ridiku, edhe në Shkupë nuk është sa çmimet, si këta unë e si atje, nuk është nuk kanë shumë ndalim. Me shërbimin e mohë për të me çmimet, mund të mësemi të kënaqur. Ka dalim për në pëgjerë. Po, si shpesh e vizite. Sa jeni kënaqur me ofertat? Te për të kënaqur jemi. Menaxheri i marketit Kiper shprehet se qëllimi kryesor i tyre është që klientët të ndahen të kënaqur me çmimet dhe shërbimet që i ofrojnë. Për momentin, domethënë numri i punësuarve në Kiper Market si kompani arrin domethënë mbi 200 veta të punësuar. Domethënë në territorin duke përfshirë territorin e Maqedonisë. Jemi të përhapur domethënë disa qytete në Tetovë, në Gosivar dhe në Kërçov. Domethënë Tetovë dhe rrethin, si edhe Gosivar dhe rrethin. Pa dyshim ota jonë, do më thonë, t'i ofrim konsumatorëve çmime më të lira, do më thonë, duke ju dhënë cilësi produkteve, duke ju dhënë cilësi më të lartë produkteve, duke ju ofruar çmime më të voliqme. Kjo ishte edhe arsyeja, do më thonë, pse Kiper Marketi është sot në tregun tonë. Marketet Kiper janë sinonimi cilësis, duke u siguruar klientve çmime të ulta dhe duke qenë në shërbim të tyre. Marketi 19 i Kiperit është hapur në Tetovë, ku për të qenë më afër konsumatorve, vazhdon zgjerimi marketeve në mbar rajonin e Republikës sonë.